Ajo ishte vetëm pastruesja e natës. Askush nuk e përshëndeste. Askush nuk e shihte në sy. Për milionerin arrogant të kompanisë, ajo ishte thjesht një hije që zhdukej para se të linte dielli. Por një natë, një britëm, një rrëzim, një zemër që ndaloi së rahuri, dhe ishte pikërisht ajo, vajza që askush nuk e vlerësonte, që i shpëtoi jetën. Që nga ai moment, gjithçka ndryshoi, sepse ndonjëherë, njeriu që e konsideron më pak, është ai që do të mbajë gjallë. Hija që shpëtoi jetën e tij. Era quhej Arta. Në orën 22:15, kur dritat e qytetit fillonin të zbehen dhe zhurma e trafikut kthehej në një murmurim të largët, ajo hapte derën e pasme të ndërtesës më luksoze në qendër. Ndërtesa prej xhamit e kompanisë Albatech Group shkëlqente si një diamant në errësirë. Arta nuk hynte nga hyrja kryesore. Ajo kishte një kartë të thjeshtë, pa emër, pa titull, vetëm një kod. Pastruese. Çdo natë ajo fshinte korridoret ku gjatë ditës kalonin kostume të shtrenjta, parfume të forta dhe ambicie të mëdha. Ajo pastronte zyrat ku merreshin vendime milionëshe, por askush nuk dinte asgjë për jetën e saj. Askush, përveç heshtjes. Milioneri. Pronari i kompanisë quhej Adrian Kelmendi. Në moshën 38 vjeçare, ai ishte një nga biznesmenët më të suksesshëm në vend. I gjatë, me sy të ftohtë dhe një mënyrë të prertë të folurit, ai njihej për perfeksionizmin dhe arrogancën e tij. Punonjësit e respektonin, disa e admironin, shumica e kishin frikë. Ai rrinte zakonisht deri vonë në zyrë, jo sepse kishte nevojë, por sepse nuk dinte të bënte gjë tjetër përveç punës. Jeta e tij ishte organizuar si një spreadsheet. 0600 palestër, 0800 mbledhje, 1300 drek biznesi, 2000 raport financiar, 2300 hisky vetëm. Dashuria, koha e lirë, familja, të gjitha ishin kolona bosh. Takimi i parë, pa e ditur. Një natë, ndërsa Arta po fshinte korridorin pranë zyrës kryesore, dera u hap papritur. Adriani doli me telefon në dorë, i tensionuar. Ky projekt duhet mbyllur brenda javës. Nuk më intereson si. Bërtiti ai në telefon. Arta u steg. Kovë me ujë ju lëkun lehtë. Adriani i hodhi një vështrim të shkurtër. Asnjë përshëndetje. Asnjë faleminderit që po pastronte në 23:40. Vetëm një ngrysje vetullash. Mos lërgjur mu i këtu, tha ftohtë dhe u largua. Arta uli syt. Ishte mësuar, por ajo që ai nuk dinte ishte se ajo kishte një diplomë ekonomie të varur në murin e një shtëpie të vogël në periferi. Babai i sëmur dhe borxhet e kishin detyruar të pranonte çdo punë. Natën pastronte, ditën kujdesej për baban, dhe ëndrat i mbante të mbyllura. Një natë ndryshe. Ishte e premte. Shumica e stafit ishte larguar herët. Adriani kishte qëndruar deri vonë për një marrëveshje të rëndësishme investimi. Ora shënonte 00:17. Arta po pastronte zyrën e tij. Zakonisht e shmangte kur ai ishte brenda, por sot ai kishte dalë për pak. Në tavolinë kishte dokumente, laptopin e hapur dhe një gotë gjysmë të mbushur me hisky. Ajo punonte shpejt, me kujdes. Papritur, dëgjoi një zhurmë të rëndë. Një trup që përplaset. Zëri erdhi nga korridori. Arta vrapoi. Adriani ishte në tokë, pranë ashensorit. Një dorë mbi kraharor. Fytyra e zbehtë. Ai përpiqej të merrte frymë. Zotëri. Zëri i saj dridhej. Ai nuk përgjigjej. Sytë e tij, dikur të ftohtë, tani ishin të mbushur me panik. Arta u gjunjëzua. Ajo kujtoi kursin e ndihmës së parë, që kishte bërë vite më parë në universitet. Mos u dorzo, pëshpëriti ajo. Ajo thiri ambulancën, vendosi dorën mbi kraharorin e tij dhe filloi masazhin kardiak. 1, 2, 3. Koha dukej se ishte ndalur. Qëndro me mua, bërtiti ajo. Djersa i pikonte në ball. Lotët i mbushën syt, por nuk ndaloi. Pas disa sekondash që dukeshin si orë, ai mori frymë me vështirësi. Ambulanca mbërriti. Paramedikët e morën me barel. Njëri prej tyre e pyeti: "Ju jeni familjare?" Arta hezitoi. "Jo, jam punonjëse." Ata u larguan. Korridori mbeti bosh. Dhe për herë të parë, ndërtesa luksoze dukej e frikshme. Spitali. Të nesërmen në mëngjes, Arta ishte zgjuar pa fjetur fare. Nuk e dinte pse, por shkoi në spital.
Recepcionistja e pa me habi. Jam nga kompania e tij, tha ajo me zë të ulët. Pas disa minuta shpritje, një mjek doli. Ju i shpëtuat jetën. Nëse nuk do të kishit vepruar kaq shpejt, situata do të ishte ndryshe. Arta ndjeu një dridhje në trup. Ajo nuk ishte më vetëm pastruesja. Ajo kishte qenë arsyeja pse 1 milioner ishte ende gjallë. Gëzdimi. Kur Adriani hapi sytë në dhomën e spitalit, gjëja e parë që kujtoi ishte një zë. Një zë që i thoshte: "Qëndro me mua." Ai pyeti infermieren: "Kush?" "Një nga punonjësit tuaja." Ajo reagoi menjëherë: "Cila?" Infermierja kontrolloi shënimet. "Arta." Ai e përsëriti emrin në mendje. "Arta." Për herë të parë, ai mendoi për dikë nga stafi, që nuk ishte drejtues apo menaxher. Takimi i dytë. 3 ditë më vonë, Arta po pastronte si zakonisht. Askush nuk i kishte thënë asgjë. As faleminderit. Ajo mendoi se ndoshta ai nuk e dinte. Dera kryesore u hap papritur. Zhurma e hapave në korridor ishte e njohur. Ajo ngriti syt. Adrian Kelmendi po qëndronte përballë saj. Jo me kostum, jo me arrogancë, por me një shprehje që ajo nuk e kishte parë kur më parë. "Mirënjohje. Ti je Arta?" pyeti ai. Zëri i tij ishte më i butë. Ajo pohoi me kokë. Ai e pa për disa sekonda, si të përpiqej ta njihte për herë të parë. "Ti më shpëtove jetën." Ajo uli syt. "Bëra vetëm atë që duhej." Ai mori frymthell. "Jo, bëre më shumë se kaq." Heshtje. Një heshtje që nuk ishte më e ftohtë, por e ngarkuar me diçka të re. Diçka që asnjëri nuk e kuptonte ende. Një fillim i ri. Të nesërmen, Arta u thirr në zyrën e tij. Ajo mendoi se mos kishte bërë ndonjë gabim, por kur hyri, tavolina ishte e pastër, dokumentet të sistemuara, dritaret e hapura. Adriani qëndronte në këmbë. "Kam lexuar dosjen tënde," tha ai. Ajo u shtang. "Dosjen time? Ke diplomë në ekonomi, me nota të shkëlqyera." Ajo nuk dinte ç'të thoshte. "Pse po pastron zyra?" Arta u përpoq të ruante qetësinë. Jeta nuk pyet për diploma. Ai e pa gjatë, që sot nuk do të pastrosh më. Zemra e saj rahu fort. "Do të punosh në departamentin financiar, fillimisht si asistente. Pastaj do ta shohim." Ajo ndjeu se toka po i lëkundej. "Pse?" pyeti me zë të ulët. Ai u afrua një hap. "Sepse ti më kujtove se jeta nuk është vetëm përfitim dhe numra, dhe sepse njerëzit si ti nuk duhet të jenë hije." Sytë e saj u mbushën me lot. Për herë të parë pas shumë kohësh, Arta ndjeu se dikush e kishte parë vërtet, dhe për herë të parë në jetën e tij, Adriani ndjeu se dikush e kishte prekur zemrën, jo xhepin. Por kjo ishte vetëm fillimi, sepse në një kompani ku xhelozia dhe ambicia ishin më të forta se mirënjohja, ngritja e një pastrueseje në zyrë do të krijonte armiq, dhe ndjenjat që po lindnin mes tyre do të viheshin në provën më të madhe. Zjarri pas dyerve të mbyllura. Thashethemet filluan të hënën në mëngjes. Në një kompani si Albatech Group, lajmet përhapeshin më shpejt se emailet zyrtare, dhe lajmi që pastruesja e natës ishte transferuar në departamentin financiar ishte si benzin mbi zjarr. "E dëgjove, ajo vajza që fshinte korridoret tani ka zyrë. Nuk bëhet kjo pa arsye." "Sigurisht që ka arsye. Ai nuk bën asgjë pa interes." Zërat ishin të ulët, por mjaftueshëm të mprehtë për të prerë. Dita e parë në zyrë. Arta kishte veshur një kostum të thjesht gri. Ishte i vetmi që kishte bler vite më parë për një intervistë pune që nuk kishte çuar askund. Kur hyri në departamentin financiar, bisedat u ndalën për një sekond. Syt u kthyen drejt saj, disa me kuriozitet, disa me përbuzje, disa me xhelozi të hapur. Shefja e departamentit, Elira Dervishi, një grua elegante në të 40-tat, e pa me buzëqeshje të ngrirë. "Pra ti je zgjedhja personale e zotit Kelmendi." Fjala personale u theksua qëllimisht. Arta mbajti qetësinë. "Jam këtu për të punuar." Elira e pa nga koka te këmbët. Shpresoj. Adriani ndryshon. Ndërkohë, diçka kishte ndryshuar edhe te Adriani. Ai nuk qëndronte më deri në mesnatë çdo ditë. Mjeku i kishte rekomanduar të ulte stresin, por më shumë se mjeku, ishte kujtimi i asaj nate që e trondiste. Kur kalonte pranë zyrës së Artës, ndalonte për një sekond. Jo për kontroll,
por për siguri, njëherë e pa të përqendruar mbi një analizë financiare. Ajo po korrigjonte një gabim në një raport të madh investimi. Ai e mori raportin më vonë. Gabimi ishte real, një shifër e shtrembëruar që mund t'i kushtonte kompanisë qindra mijëra euro. Ai ngriti syt nga letra. Ajo nuk ishte aty për mëshirë. Ajo ishte e aftë. Sulmi i parë. Një javë më vonë, ndodhi diçka e çuditshme. Një email anonim u dërgua në të gjithë stafin drejtues. Promovimi i fundit në kompani nuk ka të bëjë me merit, por me marrëdhënie personale. Arta e lexoi mesazhin me duar që i dridheshin. Fytyra ju zbe. Ajo e dinte se çfarë po nënkuptohej. Në korridor, dy kolege qeshën lehtë kur kaloi pranë. Ajo uli syt, por këtë herë nuk ishte turp. Ishte zemërim. Përballja. Adriani e thiri në zyrë atë pasdite. E di për emailin, tha ai direkt. Arta qëndroi në këmbë. Nuk kam bërë asgjë të gabuar. E di. Ai u ngrit nga karrigia. Por duhet ta kuptosh, njerëzit kanë frikë nga ndryshimi. Ajo e pa drejt në sy për herë të parë pa droj. Jo, kanë frikë nga një vajzë që doli nga hija. Ai heshti. Ajo kishte të drejtë. Unë nuk dua favore, vazhdoi Arta. Nëse mendon se nuk e meritoj këtë vend, ma thuaj tani. Sytë e ti u zbutën. Ti je këtu sepse e meriton. Dhe kushdo që mendon ndryshe, do ta provoj me rezultate. Një sekret nga e kaluara. Por ndërsa tensioni rritej në kompani, një hije nga e kaluara e Adrianit po afrohej. Një investitor i huaj, Marko Vasile, kishte kërkuar takim urgjent. Marko ishte njeriu që vite më parë e kishte ndihmuar Adrianin të ndërtonte perandorinë e tij financiare. Por marrëdhënia e tyre kishte përfunduar keq. Takimi ishte i ftohtë. Dëgjova për incidentin, tha Marko. Zemra është e brisht si reputacioni. Adriani nuk reagoi. Kam edhe një lajm tjetër, vazhdoi ai. Dikush brenda kompanisë tënde, po më dërgon informacione. Një tradhtar. Në atë moment, Adriani kuptoi diçka. Emaili anonim nuk ishte thjesht xhelozi. Ishte pjesë e një loje më të madhe. Arta në shënjestër. Të nesërmen, një gabim i madh financiar u zbulua në sistem. Dhe për çudi, kredencialet e përdorura për hyrje ishin të Artës. Ajo u thirr menjëherë në zyrën e Adrianit. Elira thot se ti ke aksesuar dosjen e investimit jashtë orarit. Arta u zverdh. Nuk kam qenë as në zyrë mbrëm. Elira ndërhyri. Sistemi nuk gënjen. Syt e të gjithëve ishin mbi të. Ishte kurthi perfekt. Një vajzë e re. Ish pastruese. Pa mbështetje. Adriani e vështroi gjatë. Në syt e saj nuk kishte faj. Kishte vetëm lëndim. Ai mori një vendim që do të ndryshonte gjithçka. Kontrolloni kamerat, tha ftohtë. Elira u tensionua. E vërteta. Pamjet e sigurisë treguan dik tjetër që hynte në zyrë natën me kartën e Artës. Ishte një nga analistët e vjetër të departamentit. Ai kishte bashkëpunuar me Markon për të destabilizuar kompaninë. Arta u shpall e pafajshme. Analisti u pushua nga puna menjëherë. Elira nuk tha asgjë, por sytë e saj tregonin se betejë nuk kishte mbaruar. Moment i qetë. Mbrëmjen e asaj dite, Adriani gjeti Artën në taracën e ndërtesës. Ajo po shikonte qytetin. Do të largohesh, e pyeti ai. Ajo buzëqeshi lehtë. Kam kaluar gjëra më të vështira se thashe themet. Ai u afrua pranë saj. Kur rash atë natë, pata frikë. Ajo e pa. Për vdekjen? Jo. Për faktin që nuk kisha jetuar vërtet. Heshtje. Era lëkunte flokët e saj. Ti më bëre të kuptoj se suksesi nuk vlen nëse nuk ka dikë që të thotë qëndro me mua. Zemra e saj rahu fort. Ai u kthye nga ajo. Arta, kjo që po ndjej, nuk është mirënjohje. Fjalët mbetën pezull mes tyre. Ajo ndjeu frikë, jo nga ai, por nga ajo që po linte, sepse ndjenjat mes një milioneri dhe një vajze që dikur pastronte zyrën e tij, nuk do të pranoheshin lehtë, dhe dikush brenda kompanisë ende po luante një lojë të rrezikshme. Mes dashurisë dhe rënjes, skandali shpërtheu të enjten në mëngjes. Një portal ekonomik publikoi një artikull me titull: Milioneri që promovon pastruesen, histori dashurie apo abuzim me pushtetin. Fotografia ishte e qartë. Adriani dhe Arta në tarac, shumë pranë njëri tjetrit. Dikush i kishte fotografuar, dikush kishte pritur momentin e duhur. Brenda një ore,
telefoni i Adrianit nuk ndaloi së rëni. Investitor, gazetar, antar bordi, reputacioni i tij i ndërtuar për vite, po lëkundej. Mbledhja e bordit. Salla e konferencave ishte e mbushur me tension. Duhet ta menaxhosh menjëherë këtë situatë, tha një nga aksionerët kryesor. Investitorët janë të shqetësuar. Media po e paraqet si konflikt interesi, shtoi një tjetër. Adriani qëndronte i qetë. Arta është në kompani për merit, tha ai prerë. Publiku nuk sheh merit, u përgjigj dikush. Sheh një histori të dyshimt. Fjalët ranë si çekiç. Pastaj erdhi propozimi që e goditi më fort. Për të mbrojtur kompaninë, duhet të distancohesh nga ajo, ose ajo duhet të largohet. Heshtje. Për herë të parë, zgjedhja nuk ishte mes fitimit dhe humbjes. Ishte mes dashurisë dhe pushtetit. Arta përballet me realitetin. Arta e lexoi lajmin në telefonin e saj, ndërsa ishte në zyrë. Sytë ju mbushën me lot, por këtë herë jo nga dhimbja, nga zhgënjimi. Ajo e dinte çfarë do të ndodhte. Kur Adriani e thiri në zyrë, ajo hyri me vendosmëri. Nuk e nevojë të më thuash asgjë, tha ajo para se ai të fliste. Do të jap dorëheqjen. Ai u ngrit menjëherë. Jo. Po, këmbën nguli ajo. Unë nuk dua të jem arsyeja që kompania jote bie. Ai ju afrua. Ti nuk je problem. Për ta, jam. Zëri i saj u drodh për herë të parë. Unë kam luftuar gjithë jetën për të mos qenë barë për askënd. Nuk do të filloj tani. Ai e pa gjatë, po nëse nuk dua të humbas. Fjalët e tij ishin të zhveshura nga krenaria. Të sinqerta, zbulimi i madh. Ndërkohë, një vërtet tjetër po dilte në dritë. Marko Vasile. Ai kishte financuar fshehurazi, portalin që publikoi lajmin. Ai kishte nxitur analistin e pushuar nga puna. Ai kishte planifikuar gjithçka për të rrëzuar Adrianin nga brenda. Por këtë herë, Adriani nuk ishte më i vetëm. Arta, me mendjen e saj analitike, kishte vërejtur një model në transaksionet e fundit. Një seri investimesh të vogla që lidhni një kompani guack me fondin e Markos. Ajo hyri në zyrën e Adrianit me dosjen në dorë. Nuk është thjesht skandal mediatik, tha ajo. Është tentativë për marrje kontrolli. Ai e pa i habitur. Ajo i shpjegoi gjithçka me qartësi. Për herë të parë, ai nuk e pa si vajzën që i shpëtoi jetën. E pa si partneren e tij intelektuale. Konferenca për shtyp. 2 ditë më vonë, Adriani doli para mediave. Gazetarët prisnin një deklarat distancimi. Por ai bëri diçka tjetër. Po, tha ai me zë të qartë. Arta është promovuar nga unë, sepse është një nga mendjet më të ndritura që kam njohur. Murmurima në sallë. Po, ndjej diçka për të, por kjo nuk ka ndikuar në vendimet e mia profesionale. Një gazetar pyeti, a jeni gati të rrezikoni reputacionin për një marrëdhënie? Adriani buzëqeshi lehtë. Reputacioni im është ndërtuar mbi guximin për të marrë vendime të vështira. Dhe sot, vendimi im është ky. Nuk do të sakrifikoj një njeri të drejtë për të kënaqur, thashë themet. Në fund të sallës, Arta po e dëgjonte me zemër që i rrihte fort. Përballja finale. Marko e thiri menjëherë pas konferencës. Je bërë sentimental, tha ai me përbuzje. Sentimentalët humbin. Jo, u përgjigj Adriani. Sentimentalët mësojnë çfarë vlen vërtet. Brenda pak javësh, fal provave financiare që Arta kishte zbuluar, autoritetet nisën hetim ndaj kompanive të lidhura me Markon. Plani i tij dështoi. Aksionet e Albatech Group u stabilizuan dhe bordi nuk pati më asnjë argument. Një fillim i ri. Një mbrëmje, në të njëjtën tarac ku gjithçka kishte nisur, Adriani qëndronte përballë Artës. E di çfarë është ironike, tha ai. Unë ndërtova një perandori me logjik, por jetën ma shpëtove ti me zemër. Ajo buzëqeshi. Ti ma ktheve jetën me besim. Ai nxori një kuti të vogël. Jo unaz martese, por një qelës. Ky është qelësi i një zyreje të re. Drejtore e departamentit të analizës strategjike. Ajo e pa e habitur. Jo sepse të dua, shtoi ai, por sepse je më e mira. Lotët i rëshitën në faqe. Dhe për pjesën tjetër, ai mori frymthell. Do ta ndërtojmë bashkë, pa fshehje, pa turp. Ajo u afrua. Këtë herë nuk kishte kamera, nuk kishte thashe theme. Vetëm 2 njerëz që kishin zgjedhur njëri tjetrin. Epilogu.
Një vit më vonë, Albatech Group ishte më e fortë se kur. Arta nuk ishte më hija e korridoreve. Ajo ishte gruaja që kishte ndryshuar jo vetëm fatin e saj, por edhe zemrën e një milioneri. Dhe Adriani kishte mësuar diçka që asnjë bilanc financiar nuk e mëson. Njeriu që të shpëton jetën një herë, mund të jetë ai që ta jep kuptimin e saj për gjithmonë. Sekreti që nuk ishte thënë kur. Një vit kishte kaluar. Albatech Group ishte më e fortë se kur. Arta tashmë drejtonte departamentin e analizës strategjike, me një siguri që askush nuk e vinte më në dyshim. Ata që dikur përshpëritnin pas shpinës së saj, tani prisnin aprovimin e saj për çdo projekt madhor. Por jeta ka një mënyrë të çuditshme për të testuar lumturinë pikërisht kur mendon se më në fund e ke merituar. Një telefonat nga e kaluara. Ishte një pasdite e qetë kur telefoni i Artës ra. Numër i panjohur. Arta. Zëri në anën tjetër ishte i dobët, por i njohur. Ajo ndjeu gjakun t'i ngrinte në fytyrë. Ishte tezja e saj. Babi është përkeqësuar. Mjekët thonë se ka nevojë për një operacion urgjent. Është i shtrenjtë, shumë i shtrenjtë. Zemra e saj u shtrëngua. Babai i saj kishte qenë gjithmonë arsyeja pse ajo kishte punuar në atë ditë. Arsyeja pse kishte heshtur. Arsyeja pse kishte pranuar gjithçka pa u ankuar. Sa? Pyeti ajo me zë të ulët. Shifra ishte tronditëse. Edhe për dikë që tani kishte një pagë të mirë. Krenaria. Kur Adriani e vuri re se ajo ishte heshtur gjatë gjithë mbrëmjes, e pyeti. Ajo fillimisht nuk donte të tregonte. Nuk donte që ai të mendonte se ajo ishte me të për siguri financiare. Nuk donte që historia e tyre të njollosej nga paraja. Por ai e njihte tashmë. Mos më mbaj jashtë jetës tënde, i tha but. Lotët i mbushën syt. Ajo i tregoi gjithçka. Ai e dëgjoi pa e ndërprer. Pastaj tha diçka që ajo nuk e priste. Do ta paguaj unë. Ajo u tërhoq me një herë. Jo, Arta. Jo, përsëriti ajo, më fort. Unë kam luftuar gjithë jetën për të mos qenë barë. Nuk dua që babai im të bëhet një faturë në llogarinë tënde. Fjalët e saj e goditën. Ai nuk ishte mësuar që dikush t'i refuzonte ndihmën, por ajo nuk po refuzonte dashurinë, po mbronte dinjitetin. E vërteta që ai nuk e dinte. Atë natë, teksa po sistemonte disa dokumente të vjetra të familjes për spitalin, Arta zbuloi diçka që nuk e kishte parë kur më parë. Një kontratë e vjetër, një dokument borxhi. Emri i kreditorit ishte i njohur. Marko Vasile. Zemra i rahu fort. Vite më parë, babai i saj kishte marrë hua për të hapur një biznes të vogël. Investimi kishte dështuar. Borxhi ishte shitur, rishitur dhe në fund kishte përfunduar në rrjetin financiar të Markos. I njëjti njeri që kishte tentuar të shkatëronte Adrianin. I njëjti njeri që kishte financuar skandalin. Ajo ndjeu tokën t'i lëkundej. A ishte rastësi? Apo gjithçka ishte me thellë? Përballja me Adrianin. Të nesërmen, ajo i tregoi dokumentin. Adriani e lexoi me vëmendje. Fytyra e tij u bë e ashpër. Marko nuk haron borxhet, tha me zë të ftohtë. Ai i përdor. Po mendon se... Po, e ndërpreu ai. Ai mund të ketë ditur kush jeti shumë përpara se të njihja unë. Heshtje. Ajo ndjeu një dhimbje të re. Pra, ndoshta afrimi ynë nuk ishte aq rastësor sa mendonim. Ai e pa drejt në sy. Mos lejo askën ta bëj dashurinë tonë të duket si strategji. Por dyshimi kishte hyrë. Dhe dyshimi është helm i ngadalt. Oferta e rrezikshme. 2 ditë më vonë, Marko kërkoi takim me Artën, jo me Adrianin. Ajo pranoi, kundër dëshirës së tij. Takimi u zhvillua në një hotel luksoz. Marko buzëqeshi me përbuzje. Ti je shumë më inteligjente se sa dukesh, tha ai. E di që babai yt ka ende borxh. Ajo heshti. Unë mund ta zhduk atë borxh. Mund të paguaj operacionin. Mund ta bëj baban tënd të shërohet. Ajo e dinte që do të vinte një por, vazhdoi ai, më duhet diçka në këmbim. Ai vendosi mbi tavolinë një sebë. Informacion mbi projektin e ri energjetik të Adrianit. Vetëm një kopje. Zemra e saj u përplas në kraharor. Ai po e vinte përballë zgjedhjes më të vështirë të jetës. Babai i saj, ose burri që donte. Lufta e brendshme. Ajo kaloi gjithë natën pa gjumë. Në një anë ishte njeriu që e kishte rritur, që kishte sakrifikuar gjithçka për të.
Në anën tjetër ishte njeriu që i kishte dhënë besim, respekt dhe dashuri. Në mes ishte ajo, vajza që dikur pastronte zyra, gruaja që tani kishte një zë. Ajo u ngrit në agim. Vendimi ishte marrë. Zgjedhja. Arta hyri në zyrën e Adrianit me USB-n në dorë. Ai e pa i tensionuar. Ajo e vendosi mbi tavolinë. Marko më ofroi një marrëveshje. Ai u ngrit menjëherë. A e more? Ajo e pa drejt në sy. Jo, por duhet të dim sa larg është gati të shkoj. Ai mori frymthell. Ti zgjodhe mua. Ajo tunte kokën. Jo, zgjodha veten. Ai e kuptoi. Ajo nuk ishte më vajza që duhej shpëtuar. Ajo ishte partnerja e tij në luftë. Sakrifica e vërtet. Të nesërmen, Adriani bëri diçka që askush nuk e priste. Ai shiti një pjesë të aksioneve të tij personale për të krijuar një fond publik për mbështetjen e bizneseve të vogla që kishin dështuar për shkak të kredive abuzive. Mes përfituesve të parë ishte edhe babai i Artës, jo si bamirësi private, por si drejtësi. Kur Arta e mori vesh, syt ju mbushën me lot. Këtë nuk e bëra vetëm për ty, i tha ai. E bëra sepse dikur edhe unë kam qenë një djalë që rrezikonte të humbiste gjithçka. Një premtim. Në dhomën e spitalit, babai i Artës u përmirësua pas operacionit. Ai e pa Adrianin me sy të lagur. Mos ma trajto vajzën si borxh, tha me zë të dobët. Adriani buzëqeshi. Ajo nuk është borxh, është zgjedhja ime. Fund apo fillim? Në taracën ku gjithçka kishte nisur, Arta qëndronte pranë tij. E di çfarë është më fort se paraja? Pyeti ajo. Çfarë? Karakteri. Ai e pa me admirim. Dhe ti ma mësove këtë. Qyteti poshtë tyre shkëlqente. Por këtë herë, ata nuk shikonin lartësinë. Shikonin rrugën që kishin bërë. Nga një pastruese në një drejtuese. Nga një milioner arrogant në një burr që kishte mësuar të dashuronte pa frikë. Dhe historia e tyre nuk ishte më për shpëtimin e një jete. Ishte për shpëtimin e dy shpirtrave që kishin zgjedhur njëri tjetrin pavarësisht gjithçkaje. Premtimi nën stuhi. Mbrëmja ishte e qetë. Qielli mbi qytet kishte një ngjyrë blu të thellë, pothuajse të zezë, dhe dritat e ndërtesave krijonin një horizont që dukej i pafund. Në taracën ku gjithçka kishte filluar, Adriani kishte organizuar diçka të thjeshtë. Pa media, pa bujë, pa luks të tepruar. Vetëm disa qirin, një tavolinë e vogël dhe muzika e lehtë që vinte nga brenda. Arta nuk dyshonte për asgjë. Ajo mendonte se ishte thjesht një darkë për të festuar rikuperimin e plot të babait të saj dhe suksesin e projektit të ri energjetik. Por në sytë e Adrianit kishte një tension të ëmbël. Një vendim, fjalët që ndryshojnë gjithçka. Kur nata u thellua, ai u ngrit në këmbë. Arta, tha me zë që nuk i dridhej shpesh, por këtë herë po. Ajo e pa me buzëqeshje. Nëse do të më kishe takuar para 2 vitesh, vazhdoi ai, do të kisha parë tek ti vetëm një punonjëse. Ndoshta as aq. Ajo qeshi lehtë, por ti më mësove se njerëzit nuk janë tituj, nuk janë paga, nuk janë poste. Ai nxori një kuti të vogël. Këtë herë ishte unaz. Ti më shpëtove jetën një herë, por çdo ditë që jam me ty, më mëson si të jetoj. A do të martohesh me mua? Sytë e saj u mbushën me lot. Për një sekond, ajo pa gjithë rrugtimin e saj, korridoret e errta, kovën me ujë, thashë themet, frikën. Dhe përballë saj ishte njeriu që kishte zgjedhur të rrezikonte gjithçka për të. Po, pëshpëriti ajo. Ai vendosi unazën në gishtin e saj. Qyteti poshtë tyre dukej sikur po duartrokiste. Stuhi e papritur. Por jeta nuk i lejon kur gjërat të jenë të qeta për shumë gjatë. 2 javë para dasmës, një krizë e madhe financiare goditi tregun. Një nga partnerët ndërkombëtar të Albatech Group shpalli falimentim. Aksionet ranë me shpejtësi. Media filloi të spekulonte përsëri. Mallkimi i dashurisë së milionerit, shkruanin disa portale. Adriani kalonte net të gjata në zyrë. Arta e shihte lodhjen në fytyrën e tij. Duhet ta shtym dasmën, tha ai një natë. Ajo e pa e qetë. Jo, Arta, kompania. Unë nuk po martohem me kompaninë, e ndërpreu ajo butë. Po martohem me ty. Fjalët e saj e ndalën. Testi i besimit. Kriza u përkeqësua. Disa anëtar të bordit sugjeruan që Adriani të tërhiqej përkohësisht për të qetësuar investitorët. Ishte goditje e rëndë.
një vendim që do të lëndonte krenarin e tij. Ai kaloi orë të tëra duke menduar. Pastaj hyri në zyrën e artës. Ndoshta duhet të tërhiqem për pak, tha me zë të ulët. Ajo e pa drejt në sy. Apo e bën nga frika, apo nga strategjia? Ai heshti. Ajo u afrua. Ti më mësove të mos iki kur gjërat bëhen të vështira. Mos e haro. Ai buzëqeshi lehtë. Këtë herë, ai po mësonte nga ajo. Dita e dasmës. Kriza nuk ishte zgjidhur plotësisht, por as nuk i kishte rrëzuar. Dita e dasmës ishte thjesht, intime. Babai i artës e shoqëroi drejt altarit me hapa të ngadalt, por të sigurt. Kur Adriani e pa, sytë ju mbushën me lot. Nuk ishte luksi që e preku. Ishte forca e saj. Prifti pyeti. A pranoni të qëndroni pranë njëri tjetrit në pasuri dhe në vështirësi? Ata buzëqeshën, sepse e kishin provuar tashmë. Po, një fillim i ri. Pak muaj më vonë, fal strategjive të reja dhe vendimeve të guximshme, shumë prej tyre të sugjeruara nga arta, kompania u rikuperua. Adriani mbetis, por këtë herë, jo vetëm si drejtues, si partner. Në zyrën kryesore, tani kishte 2 tavolina. Jo sepse ajo kishte nevojë për privilegj, por sepse ai kishte nevojë për të. Epilog, 3 vite më vonë. Në të njëjtën ndërtesë ku dikur pastronte korridoret, Arta qëndronte para një grupi praktikantësh të rinj. Mos e lejoni askënd t'ju thotë se fillimi juaj përcakton fundin, u tha ajo. Nga dritarja, Adriani e shikonte me krenari. Në zyrën e saj, mbi tavolinë, ishte një foto. Ajo dhe ai. Dhe mes tyre, një vogëlushe me sy të thellë si të ëmës. Jeta nuk ishte perfekte, por ishte ndërtuar mbi zgjedhje të vështira, besim dhe dashuri të fituar. Dhe çdo herë që kalonin pranë korridorit ku gjithçka kishte nisur, ata e dinin një gjë. Ndonjëherë, hapat më të vegjël në errësirë të çojnë drejt dritës më të madhe të jetës.